Berisha. Qëm levizin e ti në mesin e dy lotarëm është faluar. Pikët do të pranon. Qëm tashmë levizin e shpejtë Azemit. Duke të i pandalëshëm në këta fillim të është në gjithë një dëm Poloshka. E aliro në balore për tre shanon. Dëm Poloshka. Dhe i ferru në kilit në shtëpi. Në gjithë në kaluar Karanezi, super levizje. Dhe Sylja dhe Karanezi në baseline, nuk gabon. Ape tashme në brendësi. Regja. Që është përthimin e Poloshkas, asistimi për Sejdiun. Bëjtë shumë e mire për e medrin nga Vëllaznimi, mirë po lijet i lirë tashmë a Gjosaj, cili nuk gabon në balore. Kombinimi me Sejdiun, i lirë tashmë në baseline, thashë asistimi në lëkte, Diana Gjosaj. Në catch and shoot, ati Koshi nuk realizon tashma, Bledar Thaqi me një kundë zbitje të shpejt në Eurostep. Fenomenal! Bledar Thaqi. Karanezi më i lartin në kërcim. Në shkoj vetë, Karanezi është blokuar edhe njërë tjetër nga Bledar Thaqi. Azemi. Putën dhe pjesën e lyër, në hop shot i bandalëshëm. Azemi. Shme në dëpërtimin e ti, pandalëshëm. Besnik Azemi. Azemi. Me shpinë e ti, në huka dhe njërë tjetër. Në këtë steli, pandalëshëm, Besnik Azemi. Poloshka. Në lëk 5, te, Agjosaj. Sakt. Ata avancimin e ti, Agjosaj e shërbyer nga... Don Poloshka. Poloshka në flotër, nuk shënon me një bandin ofanziv. Doni nuk dërzohet. Karanezi, edhe njerë për tre, marë fond. Ujkan Karanezi. E umë topin në Thaqi, qënë tashma. Reziston Dasylla, shkon vet një për një me Berisha, nuk shënon me një bandin ofanziv. Regja! I sakt! Karanezi lirohet Azemi! Sa bukur! Besnik Azemi! 59-79 është rezultati i finali kësaj sfide. Vëllaznimi mbetet lider me 6 fitore.